Dafina Zeqiri drejt altarit, këngëtarja zbulon kohën kur do të martohet. Dafina Zeqiri dhe Kreshni Gjergji janë nga çiftet më të komentuar së fundmi dhe duket se dyshja kanë vendosur të shijojnë publikisht lidhjen e tyre. Pak ditë më parë u tha se Dafina po përgatit ditën e madhe me Kreshnikun dhe është e vërtet. Dhe Dafina Zeqiri ka konfirmuar në podcast channel në Instagram se do të martohet në 2024, është zyrtare, do të martohem në 2024, ka shkruar ajo.